talent original, poet të zjarë të formës dhe ngjyrës, hodhën shtatë me shumë ndim në një parajsë të re që po linte prej tablove të realitetit socialist. Më tipiku ndër ta, ai që solli kumtin e erës së burimeve dhe ujvareve alpine, është piktori Naxhib Bakalli. Në betejat me Skënderbeun nuk kanë rënë vetëm ushtar të huaj. Pse nuk e zgjedhur të vendosësh edhe njerëz që kemi humbur? E vendosa në platformë ndodhje, ajo letë ndodhi më tutje. Unë nuk i deshë shqiptarë të shumë të vrapë. Kthehet një herë nga kruja, ka qenë ditë lindja ime. Unë kisha parë realizimin edhe shoh babin që kishte ardhë. Po kishte ardhë dhe si nuk ishte aty. Ishte i futur një gjendje që sot, kur e percepton, kur e menon, ti menon qa peshe ka pas në pisupe. Ajo është një vepër që një kritik i njohur italian Sgarbi, shumë i njohur, vitet e fundit e pa këtë pikturë në Muzeun e Krushës dhe e përmendi vetëm një fjalë që quhet formidabel. Sonte ora 20:15 në ekskluziv. Naxhib Bakalli, artisti që përjetësoi Skënderbeun.